vëllezër të nderuar, besimtar shumë të respektuar, me lejonin nga thellësia e zemrës dhe shpirtit të gjithëve juve të pranishëm, në këtë xhami të bekuar, insha Allah, në këtë vend ku adhurohet Allahu Azza wa Jall, edhe dërgohet salavati për Muhammedin Alehi Selam, që t'ju përshëndes të gjithëve me Esselamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuhu. E lusë Allahun Dhul Gjelal, në këto momente dhe në këto qaste, që Allahu të barëka u ta'ala të na japë besimin e pastër në emrin e ti, në qenjen e ti të pastër, dhe të na mundësaj i madhi Zot që ta shijojmë ëmbëlsinë e imanit dhe të njëjtën kohë duke qenë të bindur në rrugën e ti, se Allahu të barëka u ta'ala do të na i letësoj dhe do të na ndihmoj në jetën e përditshmërisë, e sidomos në këto gjendje dhe në këto situata në të cilën është duke kalu vendi ynë dhe është duke ka përcy pra globi i këti njerëzimit në këtë shekull dhe në këto qaste. E lusë Allahun Gjelle Gjelali hu që Allahu Dhul Gjelal mos t'i jek dorë prej neve. E lusëm Allahun Azza wa Jall që edhe në këtë gjuma, si kur gjuma të tjera, këtu të prezenton rahmeti Zotit, të prezentojnë me neve zbashku me laqet e ti, të prezentojnë me neve të dashurit e mi, mshirat e pa numër ta të Allahu të barëka u ta'ala, në mënyrë që ardhja jun këtu në gjami let jetë një ardhje e mbarë, për vetë se vimi me e falë gjumon, ne vim edhe me mësu fejnë e Zotit, për shkak se feja Zotit nuk matë në ryshe përveç se duke mësu, e pastaj po hidhrohet dikush i cili nuk pranon kur me ngu fejnë, nuk pranon kur me ledzu për fejnë, nuk pranon kur me dëgju për fejnë, e pastaj kur të tjertë e mësojnë, e ledzojnë, e përcjelin me vëmendje edhe i kryjnë obligime ndaj Allahut, dikujt për jetë hatri, pse valla ti po din ma shumë se une, pse valla ti je më i devotshëm në rrugën e Zotit se sa une. Andaj, për këtë arsye ju kam thonë dhe do të duhej ta përsëritëm në vazhdimësi të dashurit e mi, se feja jonë është fej e diturisë, është fej e dijes, edhe nuk ka këtë qka mu hatru kërkush. Andaj, se cili prej nesh, duhet me pas parasysh se imani ju të leviz në zemrën tonë dhe rritët në zemrën tonë, a din kur, kur ti e lexon, e mëson, e ndëgjon fjallën e Zotit dhe për cilë me vëmendje, porosit e Muhammedit alehi salatu selam. Nuk ka njerëz në fëtyrë toke e që Allahu Dhul Gjelal nuk i sprovan. Nuk ka njerëz në fëtyrë toke që Allahu Dhul Gjelal nuk e len pa i sprovu. I sprovan Allahu Dhul Gjelal. Edhe njerëzit e mirë, i sprovan Allahu Dhul Gjelal. Edhe njerëzit e këqi, i sprovan Allahu Dhul Gjelal. Edhe pasunikat, i sprovan Allahu Dhul Gjelal. Edhe fukaret, i sprovan Allahu Dhul Gjelal. Edhe gjemotin, po i sprovan Allahu Dhul Gjelal. Edhe hoxhallart, i sprovan Allahu Gjelle Gjelali hu. Edhe të gjithë njerëzit, pa dalim. Pra ndaj, o shumë e vërtet se jeta kësoj bote është e pa mundur njeri më konë rahat, si aji që i ka, si aji që s'ka, si aji që është në pozitën, në pushtet, si aji cili është largë saj, të gjithë, e ka një breng, e ka një mërzi, e ka një idhnim, e ka një sprove, cila nuk ka të ndalër. Pra ndaj, të dashurit e mi, o shumë rëndësi me ditë, se sprova e cila vije prej Zotit, e cila vije me lejen e Zotit, e cila vije për një qëllim të cilin na nuk e dimi mirë, po e dimi se Allahu Dhul Gjelal në përmet se cilës sprov, besimtarit ja rrit gradat, ja rrit autoritetin, ja rrit itibarin, edhe të njëjtën ku ati cilis zdon me mësu prej sprovave, Allahu Dhul Gjelal e sprovan për ti të regu të tjerve se kush është, se qka është, se qka bërje dhe qka do të bëhet. Pra ndaj të dashurit e mi, për besimtarin sprova është e cila e forcon imanin. Për besimtarin sprova është që e afrën të Zotit.
Për besimtarin sprova vllazën është që e lidh fuqimisht me Zotin. Për besimtarin sprova vllazën është diçka e cila e pamohueshme, jo atje fëmia. Për besimtarin sprova të dashurit e mi është diçka të cilën besimtari prej si ka donë këtë bote dhe deri sa vjen momenti nuk ka të ndalur sprova që vinë prej Allahu Gjelle Gjelaluhu. Mirë për të dashurit e mi, a ka mundësi me ndodhë besimtari këto në dëgjene me vëmendje? Sa e që ndodhë të mërkurën edhe në që një mujtë ditë që është duke ndodhë muslimanve të këti vendit, nuk ka mundësi mu përjashtu tjetër për vetë se është në kuadrë të sprovave të Allahu Dhul Gjelal. Mirë po të sprova, këto sprova dinë më konë matronda, mirë po edhe kja nuk është e letë, se të arrestohen imam tunë, vlaznit tunë, pa kur fër të drejte, pa kur fër baze, vetëm e vetëm se autoriteti tyne është shumë i madhë, vetëm e vetëm se vetëm njeri prej tyne, cilët janë kolegë tunë, janë shokë tunë, janë vlaznit tunë, një njerëz të idealeve tona, me të cilët kemi kalu jetën më të mirë rinore, si mësimin e islami, si në kryrën e fakultetit, si mbrojtën atë dhejut, fëtën fëtën me sërbëslaft, e kështu me radhë, edhe shumë normale që edhe gjemati, por edhe kolegët e tyne, si qëmë une, për mdo këtë fjale vogël, me thonë kolegë, shokët e tyne, në është ahalaj vogël, vloj tyne, që jam i bindun pa fajsin e tyne, sa është më lafat mirë i fajtor, qasë janë hoxëllorë të mi, shokë të mi janë fajtorë, këto ju betomi, ju të gjithë këto që ka jeni, edhe ta që pomë për cilin, i kini ka dy durë, unë e kam një durë, edhe që to e kam si hastret, për ta jam gjendje, lujtë volë me i futë, jam i bindëm, nuk ka absolutisht vërtet për aso që ka thuhët, mirë për të dashurit e mi, që shkanë thonë burat e mdhej, vaj i burit është konga, na nuk dojna me vajtu këto, asë nuk dojna na mu dorzu para këtyne sprovave të cilat na kanë ardhë, që dikujt për një agent caktume, mi u përshtot destabilizimi këti vendit tunë. Se bol i du, edhe bol i qmaj, edhe shumë të shtrejnët jenë për mu, mirë për të dashit e mi, ka u za jonë për të cilin jemi të interesum, ashtë ma shtrejnë se ma dje dhe vetë vetja jonë. Aja ashtë mu arrit knatësia Allahut dhe këj vend më kanë të dashit e mi qetë dhe stabil. Dhe mos me leju dikush me keq përdor dashamirësinë e madhe që ka hoxha dhe personaliteti i imamit, edhe me na keq përdor dhe me na fut, do të thotë, një situatë të cilën asë njeri prej nesh nuk e dëshiran, sepse këtë nuk e dëshiran Allahu i madhnu. Pra ndaj të dashurit e mi besimtar, Allahu Gjelle Gjelalu thëtë në Kur'an, asa en të krahu shejën, wa hua khejrun lëkum, wa asa en të hibbu shejën, wa hua shërrun lëkum, thëtë ndashta juve, ju do këtë që është e keqe, kjo që ka ju kanë gjo juve, mirë pa nashta për juve është më mirë, edhe gjithë se se është më mirë, por ndoshtë aty ta mërmenja se diçka është mirë për ty, por së ndodhë për shkak se ajo është më keqë. Me një fjallë, djetarët e kanë zbërthy këta jetë, kanë thonë, middis shërri, bin hajri, edhe middis hajri, ka mundësi me bi shërri. Këto e ka thonë Allahu, thëtë Kur'an, Wallahu, ja'lemu, wa entum la ta'lemun, Allahu e din, e ju nuk e dini. Pra ndaj, të dashurit e mi, besimtari duhet me pas kujdes, sepse jetën e kësoj bote e ka vetëm njëherë me jetu dhe nuk leja në asë një rëthon në besimtari me leju që kojta e ti, epshi ti, nervoza e ti, emocionet e ti me udhëheq besimtarin drejt diçkaje të cilën kur është i qetë dhe kur është e arsyshëm nuk ishtë me leju një gjithë të tilë. Pra ndaj, une dje të dashurit e mi u intervistova prej një portali, prej një gazete, telegraf, edhe më thanë se ti ndër njerëzit më të afërt të hoxhëllorëve të cilët i kanë arrestu, dhe je ndër shokët më të afërt të hoxhës e Krem, të hoxhës e Nes, mos t'i përmendni të gjithë, kanë respekt dhe kanë pozitën e vetë, thashë shumë e vërtetë është. Edhe pak u emocionova, shumë normale njeri me emocionu, sepse dashuria jonë është shumë e sinqertë, është një dashuri e cila është e ndërtu me mbi dashurin ndaj Allahut, sepse për këtë dashuri të cilën ju flasë shpesh, edhe ju thamë se ju dua për hirtë Allahut, këtë ja lypi Allahut kër dalë në ditën e kiametit, edhe për këtë dashuri presa Allahut më mstrehu në hijen e arshit, që nuk do të këtë hije tjetër pas hije se ti, nesër në ditën e kiametit.
edhe than se kënë se dikush ka organizu protesta, kënë se dikush ka thirën protesta. Unë ja u thash dhe për ja u tham edhe juve sët, e për ja u tham edhe gjithve miqve tonë, edhe armiqve tonë, edhe ata që na dojnë të mirën, edhe ata që na urrejnë, edhe ata që po na ngjesin, edhe ata që po na etiketojnë, edhe ata të cilët po na akuzojnë, se ai i cili e don Islamin në Kosovë, ai i cili e don Kur'anin me u lexuar në Kosovë, ai i cili e don Rasulullahin me u përmendë me u çu salavatin në Kosovë, ai i cili e don pavarësinë e Kosovës, ai i cili e don lirinë e Kosovës, nuk i përgjigjet thirrjeve për protesta as për kur farë iniciativave të cilat janë dashat këqije dhe nuk kanë të bëjnë, sepse ne kemi institucionin tonë, e kemi Bashkin Islame, e kemi muftijun tonë, Allah i shala e runë dhe forcën, edhe i runë haxhëllarë të tjerë, se të dashurit e mi, dikujt për i kanë venën për me dalë situata prej kontrolit, e pastaj neve me na akuzu se kinë se këtu na kemi organizata terroriste, kise kështu e kuta diune, a ju e dini fare mirë qëndrimin haxhëllarëve, qëndrimin e vëllezërve tonë, qëndrimin e burrave tonë. Na para 4 vjetë ju kemi thonë njerëzve se ato luftra që janë duke u zhvillu, ato nuk janë në interesin e muslimanve, sidomos muslimanve të Kosovës. E të dashurit e mi, ai i cili don me të etiketu, ai i cili don me të akuzu, është drejtësia do të çartësohen të gjithat. Mirë po mos harroni se është një drejtësi absolute në të cilën s'ka mundësi me ndiku. As fjala, as qëndrimi, as pozita, as pushteti, ajo është drejtësia e Allahut Dhul Xhelal, kur kemi me dol nesër para ti. Prandaj qysh me ballafaqu këtë sprov, prandaj qysh me ballafaqu këtë mërzi, qysh me ballafaqu këtë idhnim. Në këtë idhnim na ka kallzu Allahu, ka thonë Allahu në Kur'an, ja ju helledhina amenu, istainu bis sabri was sala, o ajo të cilit keni besu, kërkanë ndihmën e Allahut, bis sabri was sala, me sabër dhe me namaz. Nëse e doni Allahun, nëse e doni pejgamberin Allahut, duhet me ndëgju dietar dhe xhallar, cili është qëllimi i krejt kësaj çka po thuhet, vetëm e vetëm për më urëndu dhe vetëm e vetëm për më ul dhe vetëm e vetëm për tu njëllos qëndrimi shumë madhor burëror i vllaznive tën. Për shkak se cili do medium merrni ju, cili do medium, çfarë do kalibri qoftë ai, nuk i ka vllazni pëlqimin e për të rrjete sociale as mbi 120.000. Një prononcim i një hoxhe, i cili është i arrestuar, prej gjithë atyne i ka mbi 200.000 pëlqime. Kjo tregon për ndikueshmërin edhe për besueshmërin e plot të cilën e kanë. Qysh arrihet besueshmëria e plot? Nuk arrihet me dallavero vllazni, nuk arrihet besueshmëria me tradhti, nuk arrihet vllazni besueshmëria me mashtrime, por arrihet me iman, me vepra të mira dhe me besueshmëri të plot. Andaj të dashurit e mi, jo u bëj me dije, dhe dje kam thonë publikisht, edhe sot kam e thonë xhamin time, edhe në gjitha xhamia tona, ne nuk lejojmi në asnjë rrethon, edhe kur jemi nervoz, edhe kur jemi të dhunum, edhe kur jemi të shqetësum, edhe kur jemi të mërzitun, me na udhëheq mërzia neve, me na udhëheq nervoza neve, edhe me na udhëheq jetën tonë, të ardhmen e trive tonë, emocionet tona. E vërtet, shumë e dhimbshme është ajo çka ka ndodhur, sepse të dashurit të minë historinë më moderne të vendit tonë, por të kaluare se hidhun që e ka pas populli jonë, nuk ka ndodhur që ka shë numër i madhë me ndodhë mu arrestu imam me gjithë peshën që e ka, po ja, po ndodhë ka, mirë po unë juve për ju pës një pytje imanore, nuk për ju pës një pytje emocionale, nuk për ju pës pytje cila lidhet me dynion, por pytje cila lidhet me imanin e juj, me shahadetin e juj, me besimin e juj, me atë guximin imanor që duhet me pas besimtarin zemrën e se cilit njëri. A mundet me ndodhë dikujt, diçka, përvesa që ka shkru Allahu Dhul Xhelal? Dhe amunet e dashurit e mi, diko shërë dikujt me i bo, përvec se ka shkru Allahu, këto në ka kalzu Allahu dhe pejgamberi ti sallallahu aleyhi wa sallem. Pra ndaj për këtë arsye besimtari që të sëhet kur, kur e përmene emnin Allahut se din, se e kalumja, se e tashmja, se e armja, është në dorën Allahut. Mirë për të dashurit e mi, ata faqezit, ata të cilët din me full zë dhe kur një jetën e tyre nuk din me full, me full të vërtetën dhe me thonë të bordhen, ata kanë etiketu dhe kanë vazhdu, e kanë etiketu njerin më të mirë se na,
e kanë etiketu njeriu më të ngritur se na, e kanë etiketu Resulullahin alaihi salatu wassalam. Qysh ja u ka kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja u ka kthy me sabër, ja ka kthy me guxim, ja u ka kthy të dashur të mi me maturi, ja ka kthy me qetësi, ja u ka kthy me të mira. Zoti e ka kurdis kuhen që me punu për islam, prej se e ka zbrit Allahu Kur'anin, edhe prej se Allahu e ka obligu vlazni që njerëzit me besu islamin, e ka kurdis kohën që o të punu për interesin ton, është duke punu për kauzën ton, është të punu për të mirën e gjithë mbashmen ton. Pasha Zotin e madhë, s'ka kush që ndolë këtë rrugëtim, sepse kjo është rrugëtim i vërtet, sepse kjo është rrugëtim burimor, sepse kjo është rrugëtim i moralit, kjo është rrugëtim i nderit, kjo është rrugëtim i vërtetësis, i bujaris, i ndërshmëris, i besueshmëris, i trimëris, i guximit, i fjales, i dijes, i punës, i muhabetit, i ndërshmëris, i dashuris, i mirqenjes të plot, për të cilin të gjithë ne ja dojmë njëri tjetrin. Pra ndaj vlazni të ndëruar, ju bëj apel për hatër të Zotit, nuk është ky apel i qyqarit, nuk është ky apel që prodhohet prej një frikacokut, nuk është ky apel i cili del prej një njeriut i cili nuk ka parime, por del prej një zemre, edhe del prej një shpirti i cili e dën shqiptarin, i cili e dën islamin, i cili e dën Kur'anin, i dën hoxhallart, i dën dietart, i dën ulemat. Del vllaznimi u bë me dije se Kosova është e shtrenjt, nuk lejojmi na Kosovën me kthy në vitin 2004 me 17 mars, kur të dashurit e mi ka dalë situata prej kontrollit, sepse sot jemi 10 vjet para dhe nuk lejojmi për asnjë rrethon që dikush të luajë me ndjenjat tona. E vërtet, të lënduara, ndjenjat tona janë të shqetësuara, shpirtat tanë janë të trazuar, vërtet mendjet tona janë të qorientuara, mirë po imani jonë është në stabil dhe është i ngritur dhe i lidhur fuqimisht me Allahun Dhul Gjelal. Për këtë arsye të dashurit e mi, na duhet edhe një ndër analizat e këtyre ngjarjeve të jemi edhe pak autokritik. Na duhet vllazni, se kur ju thoj shumë xhamatit ton, mani xhamatli, mani disa të rive, jo të gjithë, disa, por edhe pse janë disa të ceket, të cilët janë të ngutshëm, të cilët na provokuan këtë situatë, nuk ja u kemi pas bërç, prapë se prapë që shkanë tonë plestë tonë të ndërum, të vezlit i hojnë mullat, atë mëdhejve ju pihën dhëmë, ju kemi thonë se nuk banë, edhe shumë është interesante, lere që na akuzuan se nuk e kuptojmë i islamin, lere që na akuzuan se ne kemi kënkence, gjoja si, kemi lëshu penë fenë islami, gjoja se e kemi ndryshu vijen tonë, ma dje na kërcnuan edhe me jetë, edhe të njëjtën kohë të akuzuash për këta, të cilën ti ke thonë s'ban me shku, edhe ke thonë mund. Kjo është një paradoks shumë i vërtet, për të cilin nuk ja kemi pas bërç askujt. Mirë po të dashurit e mi, prapë se prapë, ne jemi ata të cilët dëshirojmi të pasojmi pejgamberin a.s. Cili njeri në ftyrë të kë është ma i dashur të kë Allahu se pejgamberin a.s. Edhe të njëjtën kohë, cili njeri është sprovu ma shumë se pejgamberi sallallahu a.s. Edhe cili njeri është provoku në deri ti, nderi që si rëthonash që na ndër me po provokimin e nderi të, na si rëthonash nuk mundu me qëndru, lere më tjetë zhgander, edhe ka thonë ndaluni, edhe ka thonë mosun gutuni, edhe ka thonë fitori është në anën e besimtarit i cili është i vërtet dhe është i sinqert. Pra ndaj nuk lejojmë që dikujt jam bu shumë lefin dhe dashurin, që popullin dhe gjematin tonë tash e të bredhun në përrug, e të halakatun e të tranum, jo, ky gjemat është gjemati kulturum, edhe nësa është në pytje të dashurit të mi, gjeja më shtrejnë, si që të këne janë hoxhëllarë tonë më të ndërum, por prapë se prapë, dashuria për vendin tonë dhe për islamin vendin tonë, është më shtrejnë dhe është më qmushëm në gjdo hapsirë. Pra ndaj të dashurit të mi, une ju kam bë thirje, dhe për ju bëj thirje, Allahu i mëdhënum, kër e kanë pyt një djetar, shumë është interesant, e kanë pyt një djetar, kanë thonë,
Për çka Zoti e ka kriju sprovën? A e dini qush është përgjigj vllazni? Ka thonë Allahu e ka kriju sprovën vetëm e vetëm për dy çështje madhore. Edhe ato nuk janë të vogla, por janë qëllime madhore. E para është vllazni për t'i forcu besimtar, se besimtarve ju shtohet besimi në Allahut në sprova. Edhe e dyta për të dalë në shesh munafikat dhe dyftyrshat, të cilët janë të stërmbushur vëllezër të nderuar në përqoshet e Kosovës, vetëm e vetëm për të hedhë vrerë në stabilitetin e vendit tonë. Kush është ai cili ka kontribu për pavarësinë e vendit tonë? Pikërisht janë hoxhallarët, të cilët prej meseve tona mbi 35 hoxhallarë janë shahida që trupat e tyre të njom, gjakun e tyre të njom, e kanë dhuru hedije vatanit shqiptarisë. Vllazni janë ata të cilët kanë qenë gjendje dhe janë gjendje që ta ruajnë plan për plame të dashurit e mi vendin ton, stabilitetin e vendit ton. Prandaj nuk kujton në asnjë rrethon që dikush ta vënej në krizë dhe ta vënej në diskutim çështjen e stabilitetit ton. Kjo kome ka përqy dhosht Allahu. Ata janë të pastër, ata janë të pastër si kurse loti i nanës kur qanë për fëmijën e vetë. A ka lot më të pastër në ftyrë toke që dikush për dikonin kanë, se sa kur kanë nana për fëmijën e vetë, kur fëmija i vetë nuk ratohet. Jam i bindur pasha Allahun e madhnum. Pra ndaj mos lejoni në asnjë rrethon, jam duke të ndu me i ndryllë ndjenjat mija, mos me leju, me u për lërë para ftyrave të bekuarat juja. Mirë po, edhe unë jam në ciklet me ndjenjat e mija. Prandaj të dashurit e mi, vëllezër të nderuar, neve kja let na jetë mësim, let na jetë mësim edhe edukim, edhe vizion, edhe përparim, sepse nuk ka ndryshe përveç se tu ke qenë të bashkum, të udhëzum në rrugën Allahut. Pjesë përbërëse është e jetës, sprova, nuk ka pejgamber ftyrë toke i cili nuk është sprovu me të sprovën të cilën i kanë gjo vëllezërve, shokve, kolegve dhe ish komandantit tim e kremavdijut. Prandaj vëllezër të nderuar, është mëse vërteti ata të cilët dëshirojnë të jenë rrugën e pejgamberve, të jenë rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do duhej vëllazni të përjetojnë disa çaste sprovave të pejgamberve. Mirë po të dashurit e mi, ka thonë Allahu, a menduan njerëzit që Allahu nuk i len anas pa i ndihmu besimtarve? A kanë mendu njerëzit se Allahu ka harru pejgamberin alaihi wasallam? Thojnë dietart, kur e ka përmend Allahu pejgamberin alaihi wasallam, e ka për qëllim secili njeri i cili ec në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo kinë se o gjallart merën me shpallare parash, po sobre pare ju kanë gjitë bre hoxës, valla ju kanë gjitë 8.000 euro, 10.000 euro, s'po du me para gjyku, mi po vlasni jam i bindun, ku jo është gjithaj korupcioni cilë është duko silë vendin tonë, po vlasni lojna të dykujt prej fëmive të ministrave dhe të pushtetarve, kanë ma shumë vlerë se sa tyne që kanë gjindë. O vlasni të mi, mos humbë një ahiretin, po ma dhe më shmasht, ma e kop shmasht për mu, kur ndëgjaj plot njerëz duke uro pre të informacionit të gabuat, edhe duke fol keq për Allahun, duke fol keq për Resulullohin, duke fol keq për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për Kur'anin, duke fol keq për xhamin, duke fol keq për imamin, se imami e ka një jetë të cilën duhet me adërzu Allahut. Mirë po vëllai jam, ti që kemi thonë Allahut, a e din se pejgamberi alaihi salatu wasalam ka thonë se njerin qohet në sabah musliman, por nuk ka mundësi me nëzon akshami si musliman, prej shajave paralajmëruseve të shajave të mëdhot kiametit. E sa njeri ka ronë kufër billa, sa njeri ka full keq, e zi pa e dit i shkreti se qka po flet. Mirë po të dashurit e mi, na jemi ky popull i cili e ndëgjojmi hoxhën, e ndëgjojmi fjallën e Zotit. Nuk janë këto thirrje tona thirrje të frikacokut, pe përsëris edhe njëherë, nuk janë thirrje të një tuxhoni, por nuk janë thirrje të një njeriu i cili e kupton realitetin në Republikën e Kosovës. Vendit ton i duhet stabilitet, vendit ton nuk i duhet barra më e madhe që është duke ju vendos pa drejtësisht
edhe një pies e madhe vinë si rezultat i gjunohave tona. Pra ndaj të gjithat atë cilët e kanë provoku këtë situat, i madhe dhe i vogël, plak edhe i ri, grua fëmi, të gjithë dhe ju bëj apel që të pendohen tek Allahu Dhul Gjelal, sepse kanë thonë plesht një budale gjunë një gurin bunar, 100 me që më nuk munën me nëzirë. Këto e kanë thonë ata njerëz me përvoj, o vlazni, këto e kanë thonë njerëzit me përvoj, pra ndaj nuk ka kush që e ndalë rrugtimin ton drejt knatësive të Allahut. Sa do që njerëzit, edhe sa do hileqarët, edhe njerëzit e djelëzuar, mundohen tja e nxesin hoxës, vlazën të ndashur, kjo është vetëm fitne, kjo është vetëm gënjeshtër, kjo është akuz e pabazë, këto e në etiketime, jam i bindun, se edhe drejtësia jonë kom e lujtë rolin konstruktiv, e nuk kom e lujtë rolin destruktiv, kom e lujtë rolin e vërtet, sepse Allahu ka thonë Kur'an, hel gjeza u li ihsani illa li ihsan, Allahu nuk ja harran të mirat muslimonit, nuk ja harran Allahu të mirat vëzërve tonë, vëgjëlarve tonë, mundin e tyre, dijen e tyre, gjatë ju kanë qitë sytë për me kry fakultet, e për me kry e mu avancu, e juve në rrugën e Zotit me ju dhëzu, e këtë popull prej humnere, dhe prej dalalet dhe humbjes me shpetu, Zotin nuk e len mundin e robit vetë pash për bly, mirë po ka thonë Zotit, me gojt pe i gamberit alehi selam, me hadithul kutsi, a i cili ma prej këtë dashurin tim, a i cili ma prej këtë dashurin tim, thot let ketë kujdes, se ka shpall luft Allahut të madhnu, luft, këta dhe në mjelon Allahut, këtë hakmarje, këtë atyre të cilve ne kanë bo këtë, atyre të cilve ne kanë pregadit këtë, atyre të cilve ne kanë etiketu, sepse nuk ka orë prej snaldit, për këka orë pi poshtit vlazni, këka orë pi poshtit, ka orë ndoshta pej disa pseudo hëgjëlarve, ndoshta ka orë pej disa pseudo gjematlive, ndoshta ka orë pej disave të cilat nuk janë dashamir dinit islam, e na nuk e kena dit, për o kjo deka u pom, dhe u takum, dhe u zbërthym, dhe u kuptum, e na dojna mu po matë meqëm, si kurse ata burra që kanë falë gjoku në bivet vetë, për allon, kanë falë në hakë, nuk dojna me morë, dojna me alon zotit të më dhënu, edhe na, atyre gazetarve, atyre analistave, atyre pseudo-pionionistave, cilë të e kanë zamërën, plot ateizm në zamërët të tyre, dojna me alon Allahut, gjelle gjelaluhu, i cili din më mirë me morë hakë se sana, i cili din me në mbrojt e më mirë se sana, pra ndaj në e kena obligim u lutë, që shka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam, wala te kilni la nefsi, tërfe të ajun, au e tëllemin dhalik, që të thënë gjuhën shqipe, mos në lejo zët, të mbështetim i forcat tona, qofte dhe sa një levizje qërpikut, por ne dojna mu mbështet në forcen e zotit, ajo është i madhë, ne imi dvegjel, ajo shumë, ne imi pak, ajo është i fuqishëm, ne imi të ligjë, zotit është i plët fuqishëm, ajo është i gjithdishëm, pra ndaj vlazni gjithmonë kur populli ja kalon zotit, gjithmonë kur individet ja kalon Allahut, Allahu i ka zgjidhë të probleme dhe jam i bindun fuqimisht se zotit ka me zgjidhë këtë problem dhe ata dashat këqit që kanë mundu në përmet këti tentime dhe kësoj iniciative për të fut kurtha dhe qërsakak popullin ton, nuk ka me leju Allahu, se Allahu në kam brojt dhe i kam brojt vlazni ton, ku kanë qenë më kriz në dur të qëtnikve, Allahu i kam brojt dhe do t'i mbroj, edhe njëjtën kohë këtu ju bëj me dije, as kujt nuk i takon, as kujt nuk i takon për i gjematit me marë kur farë vendimi, as kujt nuk i takon për i gjematit me folë në emrin e gjëllarve, a i cili duhet me folë në emrin e gjëllarve, na e kemi muftiun, na e kemi vlazni, dashamir ton, kush e nje hoxën e kremë e nisë, ato tjetër më mirë se une, kush e nje, për ndaj vlasnin se dikush duhet me folë diqka, janë njerëzit të cilët jenë kompetent që duhet me folë për një gjithë të tilë, për ndaj ju bëj me dije dhe ju thras, largoni prej gjinove në të cilat hoxëllart ju kanë mësu mu largu, punani farzët e zotit në të cilën juve ata ju kanë thirë, kjo është ndihma ma madhe që ju ja bëni hoxëllarve, për ndaj
uni pe mkateve që ata ju kanë thirë për të pëndu. Kjo është ndihma më e madhe që ju vëllezni aty në mundi me udhuru. Çani salavate pe pejgamberit juaj, të cilin ai ju ka mësuar me dashur dhe me respektu. Kjo është ndihma më e madhe që ne duhet me përpunu. Prandaj le të jetë një pikë thes, si për ata të cilët deri tash nuk na kanë ngu, edhe na kanë bërë shumë probleme, edhe duke vazhduar me na bë probleme, edhe problemet e tyre ne jemi duke pagu fakturat për ta. Vëllezni të dashur ju bëj me dije, le të kërkojnë falje tek Zoti dhe le kërkojnë falje se Allahu është i madh e ka mundësi. Allahu xhalla xhelaluhu ve idhnu. Prandaj Zoti pret, e pret. Prandaj vëllaznina duhet kur ne përmirësohemi, Allahu ka me një përmirësu edhe pushtetart, Allahu ka me naj mundësu që njerëzit e devoqëm këtë popull me udhëzu dhe me udhëheq. Mirë po vëllazni, që shka thonë pejgamberi a.s. kema të kununa ju e lalejkum, që shini i keni, edhe vëllaznu kemi që ka me quma larkë, na një pjesë të madhe të fajit e kemi, përshka këtë gjunave tona cilët nuk kemi në rrugën Allahut, e Allahu njerëzit i sprovan atë sa kanë imam, atë sa kanë bindje, atë sa kanë i'tiqad në Allahun dhul gjelal. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e shëdu nasi btilan, el enbiya, thumë salihune, fel emsel, fel emsel. Ka thonë mas shumë ti Allahu i sprovan njerëzit pejgamber, e pas ty në sa janë më afer me iman, e pas ty në sa janë më afer me iman, qaq edhe Allahu dhul gjelal do ti sprovaj. Pra ndaj ju bëj me dije, aman ju koft, pra atër të zotit dhul gjelal, let jetë kjo një rinisje e re, një kapitull i ri i vendisimit, i leximit, i mësimit, i studimit, i punës, i ndërgjegjes, i disiplinës. Disiplina popullit tonë është duke i mungu fatkeqësisht. Kemi qenë më të konsoliduar të gjithë për një, një për të gjithë për një, të gjithë për një dhe një për të gjithë. Mirë po fatkeqësisht të dashurit e mi, kjo është duke u po qartazi, sepse ne më shumë jemi duke i dhënë pjesë të madhe në jetën tonë, qoftë private apo publike, marketingut, se sa jemi duke i dhënë përparësi sinqeritetit dhe vërtetësisë. Këto sene duhet njeriu fuqimisht, këto duhet mi kuptu me iman, këto duhet mi besu me iman, këto duhet mi konceptu me iman. Nuk janë këto vllazni qëndrime të cilat janë lojale ndaj askujt, por këto janë qëndrime të lojale vetëm ndaj një, ajo është Allahu, pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam, dhe atë të cilën thrasin dietar dhe përpunojnë dietar dhe kuptojnë dietar, sepse dietarët e shohin mas 15 vjetë, mas 30 vjetë sa çka ka mendoll, a njerëzit nuk e shohin ashta, dhe kur i ndodh aty ne ata mendojnë se janë gjumë ose në amulli të epsheve dhe të knatësive të përkëshme tjetës kësaj bote. Zoti e din mas mirti, Zoti në ndëroft, Allahu në letësoft, Allahu vlas një tonë sa ma shpejt, i liroft, Allahu vlas një tonë sa ma shpejt, na i liroft të gjithë vlas një, si ata të cilët jenë të arrestum prej komandantave të UÇK-s, si ata o gjallar të cilët kanë qenë pjesë për bërse, të një idealit caktum, edhe të një kauzet caktum e vlas një, si qenë o gjallar të bekum, dine të dashurit e mi, se është rëndë edhe për policinë. Vallahi, është e rëndë, dëshmitar të akullari i kanë pa, kur vlasnit tënë ne i kanë marrë në intervjiz dhe ne i kanë arrestu, një pjesë e madhe e tyne me lëtë në sy, por është punë e tyne me lëtë në sy e kanë balafaqu këtë situatë. Pse vlasni? Sepse na kemi qenë një rëvë më vlasni dhe rritje me këta. Një rëvë kemi qenë, një stikame kemi qenë. Nuk është e letë kjo punë, por të dashut e mi, kemi me kalu edhe këtë sprovë, kemi me kalu edhe këtë krizë, kemi me kalu, por kemi me kalu me dinitet, kemi me kalu me disiplinë, kemi me kalu mësim, edukim, bashkim, afrim për hatër të Zotit të madhnum. Këto janë thirrjet të cilat duhet se cili prej nesh me i kuptu, kjo është porosia se cilit, porosia e cila buran prej zemrës të cilën ja dan të mirën atë dheu ton, e ja dan të mirën dinit ton, e ja dan të mirën bashkësisë islame, e mbi të gjitha në këtë rast, masi është ky rast, ja dan të mirën të ardhmen e hoxhëllarëve të cilët sot janë në mbajtje, për të cilën jam i bindur edhe jam fuqimisht i bindur, edhe e thash në fillim, po e tham edhe në barim, vllazni, çdo e kam. Këto tjetër e kam çuar herët para 15 vjetë. Çdo e kam, çdo edhe për ata, cilët masët vërtet nuk kanë asa një levizje qërpiku, nuk o të bëj. Binduni, sa aja që ju kanë gjohë tyne, ma dhe dhe disa të cilët e kanë shqit imanin e tyne, e kanë shqit akidin e tyre, e kanë shqit dinin e tyre,
kanë kërkuar dhe unë t'jam ai arrestuar. Mirë, po të dashurit e mi, nuk ka kush që ta ndon. Ja ku jemi, nuk kemi çka të bëjmë. Kjo është vendi jon, kjo është toka jon. Mirë, po ju nuk u xhani në asnjë rrethon të provokoheni dhe të bini pre thirrjeve të cilat nuk ja udhimi adresën dhe nuk ja udhimi orientimin që kanë. Ne kemi një orientim, dashurinë ndaj Allahut, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të njëjtën kohë disciplina, stabiliteti i Republikës të Kosovës. Nuk lejojmë me u kthy situata në vitin 2004 kur pa ndal prej dorësh. Kjo le të jetë porosia së cilit. Kjo le të jetë porosia për së cilin. Allahu e din më së mirti, qofshit faqe bardh, edhe jam i bindun se Allahu frikë ka më nagzu. Ka më nagzu me lejnë Allahut, se Allahu ka premtu, e premtimin Allahut, gjithmon Allahu nuk e ka lonë dikujna me realizu, për e ka morë për veti vetë me realizu. Allahu e din më së mirti, e thyrë në zonën, haqë, regjës që i spritan, e qofshit faqe bardh.